Skandali dioksinës shkakton tërmet në qeverin belge. Kryeministri belg ka dhënë dorheqen pas gjedjeve të djeshme ku popullësia belge në nëtrystin e skandalit ushqimeve me dioksin s'ka votuar për partit tradicionale që kanë koqë u dhe që njetën politike të vendit, por kanë votuar për dy formacion e ekologjiste të cilat premtojnë masa radikale për parandalimin e situatës e kryuar. Koalicioni qeveritar ka 10 vjetë që u dhe gjëvendin e belgve, por kësaj rade, si pas votës e djeshme, kë koalicion kanë betur në hie. India dhe Pakistani thuaj se në luft. Me gjithë se India ka përgënjështruar me forcë përdorimin e armëve nukleare në konfliktin e fundit, atërimi me së dy vëndeve tashmë po merë konturet e plotat të luftës. Shkëmbimet e ashtë artillerie kanë vazhduar papushim sot në Kashmir pasi India para se është gati për një luft me Pakistanin. Trupa indiane po vazhdojnë ofensivën e tyre në malin e lartë në veri të Kashmirit kundër luftetarve islamistës të reuar në të quajturën vijën e kontrolit që ndanë të dy vendet. Duele intensive të artilerijës indo-pakistaneze vazhdojnë nga njëra andë tjetra e këti kufiri në sektorin durez. Luftime me artilerij vazhdojnë mi disforcave indiane dhe luftetarve në sektorët e maleve të lartë, për sulme të tjera të mund shma indiane kunder luftëtarve. Kryeministri indian Atal Behari Vachpa, që ishte për vizitë të në Kashmir, u deklaroj trupave indiane në Kargil se India duhet jetë gati për luft pas dështimit një dit më parë në një delit të dialogut indo-pakistanez mi konfliktin që zgjatë që prej mëse një muaj.